Një nga pikat e reformës në drejtësi, ose më saktë një nga qëllimi, sepse qëllimi i drejtësisë në vetvete i pari është që ti ofrosh drejtësi një personi dobët, pra popullit. Këto, të më thonë, dënimi i zyrtarëve të lartë është një pikë, por neve sot konstatojmë që është humbur aksesi në drejtësi nga ana e qytetarit. Pra, qytetari nuk realizon të drejtën e shkelur, ose nuk e zgjidh dot gjyqin brenda një kohe të arsyeshme. Para ndërhyrjes së reformës, gjyqet zakonisht zgjasin 2 deri në 3 vjet deri në gjykatë kushtetuese, pra kalonin të gjitha shkallët e gjyqësorit për 3 vjet, sot rrezikon me këtë lloj kolapsi që është krijuar, rrezikon të shkojë deri 20 vjet gjyqet civile. Edhe gjyqet penale dhe gjykatat penale kanë shumë vështirësi në zbatimin e kodit të procedurës penale. Nuk është faji gjyqtarëve, nuk është faji gjyqtarëve dhe i prokurorëve, e theksoj, por është faji i ngarkesës, është faji i largimit të profesionistëve nga reforma në drejtësi,